Buqetet komtare të gjashtë vendeve antare të rozonës mund të thujen regulat për deficitin vitin që vjen parelemron Komisioni Europian duke shtuar se dhe Italia, Franca dhe Belgjika mund të dështojnë të ulim borgjët publike në linj me kërkesat. Komisioni ka analizuar projekt buqetet për 2018 të të gjithë vendeve përveç Greqis që është në programin e shpëtimit për të kontroluar nëse supozimet kërësore të tyria në linj me regulat e bashkimit Europian që saktojnë limitin bi deficitin publik dhe borgjin. Si pas komisionit, Gjermania, Lituania, Letonia, Luxemburgu, Finlanda dhe Qipërë janë në përputhje dhe gjerë me regullat të që e të rapakti e stabilitetit dhe rritjes. Për Belgjikën, Italinë, Austrinë, Portugalin dhe Slovenin, planet e bugjetit përmbajnë reziku e mos përputhjes me kërkesat në paktin e stabilitetit dhe rritjes, deklarë e komisioni duke shtuar se edhe France i përket këti grupi. Si pas regulave, vendet e bashkimit e Europian duhet të mbajnë deficitet publike posht 3% në raport me produktin e brendë shën bruto dhe borgjin posht 60%. Komisioni bëri të ditur se Franca, Belgjika dhe Italia nuk për reduktojnë borgjin me ritmin e kërkuar nga bashkimi Europian, por furi veçanërisht teksin të Italia që mbanë borgjin më të lartë në Eurozon pas Greqis në 130% të produktit e brendshën bruto. Komisioni deklaroj se do të rishikojë për e Italis me kërkesat e reduktimit të borgjit në vjeshtën e 2018-ës. Franca, problematika në 10 vite për limitin e deficitit publik, mund të zbres poshtë 3% shqit këtë vit, por prit e të thuje për sëri nivelli në vidin që vjenë. Krau ekzekutivi bashkimit e Europian dhe rekomandim për një qasje neutrale fiskale për 19 vendet e rozonës. Kjo duhet në bështes investime dhe përmirsoj cilësi në përbërjes së financave publike, deklaroj komisioni.